është një shqetësim shumë i madh i prindërve kur fëmijët e tyre kanë nevojë për intervenime të ndryshme, sidomos kirurgjike të dhëmbët edhe kur fëmijët janë të vegjël. Është më praktike të vendosen në gjumë apo Nëse veç fëmija, sigurisht është ajo me bindë fëmin që me bashkëpunu, i shkon metodë më ideale, mi po rastet të cilat fëmija nuk bashkëpunon, atëherë dhe ajo është zgjidhje, do të thotë përmes anestezionit, dhe më thonë, edhe është zgjidhje. Rëndësishme është që është sigurisht një procedurë më e komplikune dhe më shqetësuese për prindrit, mirë po, më rëndësishme është që dhëmbët të trajtohen, që e më rëndësishme, të bëhet mjekimi i tyre. Po nuk ka kundërefekte diçka kjo anestezioni? Përderisa ajo aplikohet që sa kohë, ajo konsiderohet si diçka, dhe thotë që është ka indikacion. Po, përdoret në gjithë botën edhe me vite. Të na, kështu që ajo përderisa ka indikacione preferohet. Se sidomos kur janë fëmijë të vegjël edhe është pak më vështirë me bashkëpunu që traumat e të tjerat.